Mirdita, sot do t'ju përgatisim një pastiço me mish të grirë dhe me krem. Si fillim filloj me skuqjen e mishit të grirë. Dhe për mishin e grirë kam përgatit këto, kam 3 me 4 kokra qep, salcë domate, 700 gram mish të grirë, dafin, majdanoz, moshko dhe piper i zi dhe krip. Këto janë për mishin që do skuqet. Pastaj do fillojëm për kremin. Në fillim do skuqim këto. Do kthehemi nga mbrapa që është kuzhina që skuq. Fillojmë me skuqjen e qepës. Qepa është e gri pak, jo shumë me hollë, jo dhe shumë me trash, e gri në blender. Sa të vedhet pak qepa. Do shtoj vajin. Vaj ulliri. Gjithmonë vaj ulliri. Hedh mishin e grirë. Mishin e hap kështu me dorë që mos na bëhet kokra, të jetë mish e grirë, të jetë kima. Dhe e skuqim bashkë me qepën. Qepës brenda i kam hedhur dhe 3 thelpa hudhrave. I kam ngri bashkë me një vend. Që mos të na piqet, na bëj si mish, të jetë kima, të jetë mish i grirë. I shtoj majdanozin, pak majdanoz. I shtoj salcën e domates. Një kupë të mirë me salcë domate. Dhe gjithjet e dafinës. E le të zi, shtoj pak ujë të ngrofët dhe e lej kiman të zi pak të bëhet një salcë. I shtoj piper të zi. I gri dhe moshko.
Viene remoshtër dhe e piperit. E lë kështu tash e vë dhe kapakun sa të pikë të lëngu. Salca me mish të grish do dhe pak që të bëhet, sa të trashët dhe pak, ndërkohë sa të bëhet salca tamam, unë po vë makaronat për të zier. Ujti është gati i makaronave. Hedh pak krip që dhe këto të kenë shijen e vetë makaronat. Dhe hedh makarona. Makarona mund të përdorni çfarë të doni. Makarona feta, spaghetti, sharr, çfarë të doni, unë përdor makaronën fetë. Do presim pak sa të zihen makaronat që të bashkojmë me salcën me mishin e grirë. Makaronat i kam zier, i kam kulluar, nuk i lej shumë të zihen, me që do fut edhe në furrë të sopës, mos na bënet makarona si llapat, të jetë makaron. Tash i hedh makaronën te teksia që do bëj. Kam hedhur pak vaj ulliri, edhe pak makaronat. Dhe pak këtu. Makaronës i kam hequr vetëm gjethet e dafinës, lëngun e kapir. Është tamam, e kthej tek makarona, gjithë salcën. Një hap kështu për mi vete. Dhe gjithandej një lloj mish i grirë. I hedh këto të pakta që kanë ngel përsipër. Ja hedh pak sa të mbulohen kështu me vete. Makaronës nuk i kam hedh asnjë gjas, vaj as gjallë. Ngelen pak se janë shumë, i lë kështu siç janë, dhe tash do t'i bëj kremin. Për kremin kam vënur 1 litër qumësht, është i gatshëm po zihen qumshi, dhe këtu kam vënur 5 me 6 lugë miell dhe 1 lugë nisheshte. Pak edhe e po holloj me pak qumësht tjetër. E holloj që të mos na bëhet kokarkoka me qumësht të ftofët. Tek qumshi kam hedhur shumë pak krip, do t'i provoj kripën. E çoj te pesa që të bëhet kremi shpejt. E kaloj qumshin këtu tjetër, që të bëjmë kremin. Në rast se do na duhet qumësh prap, do të shtojmë. Mos na del kremi shumë i trash. E përzijmë çik shpejt, që mos
betet mielli, bet një krem i hollë. E shoh kremin pak për krip. Do pak krip. E largoj pak. I gri pak moshko kremit prap. Kjo i jep shumë shije moshko. I shtoj pak piper të zi. Kish kremi që duhet jetë. E mbyll sobën. Ta shihem një kokër vezë brenda. Me gjithë të bande e përzije shumë shpejt që të mos na piqet veza. Kremit i shtoj dhe një lugë gjallë. Ky është kremi që duhet. As i trash, as i hollë. Kam vënë sobën tek 180 që të jetë e ngrofët dhe i hedh kremin. Kremi është ta mbuloj gjitha ndeja. I hedh pak djath mbi vete. Djath i përdorim për pica, për makarona. I hedhim pak bukë të grirë, nga ato bukë të thekme, që të marrë një ngjyrë, merr ngjyrë të bukur kur i hedh nga kjo për mbi vete. Merr një ngjyrë të pjekur të bukur. I këput nga e qik gjatë pja hedhë kështu. Furi është i nxehtë, te mesi, për në një 3 qerekore, 1 orë është e gatshme. Ju falenderoj për shikimin,
Ju falenderoj shumë për komentet që më bëni. Vazhdoni me komente se më ngreni më shumë në punë. Ju falenderoj. Shëndet dhe ditë mbar ju uroj.